Pasi statistikat flasin se vetëm komuna e Gjilanit ka së paku 32% nga popullata e përgjithshme në diaspor, edhe përkushtimi e angazhimi i qeverisës komunale është në funksion të këtij trendi, është thënë në forumin e bizneseve vendore dhe atyre të diasporës të mbajtur sot në Gjilan. Komuna e Gjilanit ka krijuar lehtësira të shumta dhe ambient të veçantë në aspektin e mbështetjes dhe përkushtimit ndaj kësaj kategorie, e cila mban gjallë zhvillimin ekonomik dhe fuqizimin e afarizmit të vogël të mesëm dhe atij industrial, ka thënë postiera shkreu i komunës së Gjilanit Lutfi Haziri. Njëra nga detyrat e para edhe kryesore që neve në zhvillim ekonomik na njep ligji është se komuna duhet të krijojë vetëm ambient për zhvillim biznesi. Ne krijojmë ambient të ndryshëm për zhvillim biznesi, ndërsa pjesë tjera i njëhen në organeve qendrore. Ne jemi komunë që i kemi unë nivel zero obligimet apo gjitha tarifat që bëmit biznes jënë ngarkua po ngarkuon, kemë vazhdu me logiken e krijimit të ambientit biznesit dhe kemë kriju një klim paka shumë mirë besimit dhe të sigur të ndërtimit dhe zhvillimit biznesit. Më lëni për them që unë jam krenar me krejt ata njerës që i njofë dhe me krejt ato informata që unë i kemi për Gjilanasit dhe përfaqësues dhe qytetarët tonë që jetojnë jo më vetëm për Kosovë, po mund të jemi lirë që jetojnë në Evropë, me arritjet që i kanë në biznes e tyre, arritjet e mëdha që i kanë biznes e tyre, një konkurencë relativisht madhe, një konkurencë jashtëzakonisht madhe, po një ambient ku ligji dhe sundimi i ligjit rregullon dhe të bëhemi të biznes. Ky na mundëson neve po ashtu që një lidhshmëri me bizneset e vendit dhe me bizneset në Kosovë dhe në Gjilan krijon ambient dhe mundësi më të madhe për ne çunit. Ky aktivitet natyrisht që jep dimension krejt tjetër, jo vetëm informativ, mund të mblerësh, po mundësi më të madhe se kjo e komunës Gjilanit. Në fjalën e tij të rastit, ministri i diasporës Valen Murati ka thënë se diaspora është shtylla kryesore të hyrave të deritanishme në Kosovë. Ai gjithashtu ka përshëndetur takimet të këtilla të cilat janë në funksion të zhvillimit ekonomik dhe krijimit të vendeve të qëndrueshme të punës. Diaspora përveç që duhet trajtohet shumë seriozisht si investitore, duhet trajtohet shumë seriozisht si ndihmuese e familjeve dhe mirëmbajtëse e ta thëmë një paqje sociale. Diaspora është dhere ma shumë duhet trajtohet edhe si konsumatore dhe hapse, ta thëmë, si porta, hapse e bizneseve të Kosovës. Mon sepse po besoj që edhe këtu jemi mbledh sot jo vetëm biznesin nga diaspora, por edhe biznesin nga Kosova, mënyrë që të krijon kontaktet e para, të vendosin relacionet e para midis bizneseve nga Kosova dhe bizneseve të diasporës. Në Kosovë ka, nuk duhet ta nënçmojmë krejtësisht situatën dhe ekonominë tonë, ka prodhues shumë ambicios, ka ofrues shumë ambicios të shërbimeve. Një pjesë janë që janë, të më thonë, prej Kosovës, një pjesë është që kanë ardhë dhe si investime nga diaspora dhe tregu i diasporës, të më thonë tregu të thonë shqiptar, shqipfalë, skudo në Evropë, duhet konsiderohet si një konsumator i parë i këtyne prodhimeve dhe shërbimeve që krijon Kosovë, njërë që të hapën dyrët pastaj për të fuqizu eksportin. Si të mos tash me marveshën e stabilizim asocimit, dyrët normalisht që hapën spaku formalisht janë hapur, në planin cilësor duhet punojmë shumë që këto prodhime dhe shërbime të imbrin disa standarde, sepse ato dyrë janë hapur prodhime dhe shërbime që plëcojnë standarde caktuara dhe nuk duhet mashtrohemi që është hapë dyrë për çdo gjë të mundshme. Në këtë forum me fjalë përshëndetje dhe pasqyrim të sfidave dhe qëllimeve të tyre, janë prezantuar edhe udhëheqës të bizneseve nga Gjilani dhe ata nga diaspora, duke potencuar entuziazmin e madh për zhvillim ekonomik të komunës dhe njëkohësisht zhvillim të vendit në përgjithësi.